Në komiket e qendrës studentve, numri i qytetarëve në karantinë ka kaluar mbi 400, duke llogaritur kështu edhe 120 persona që sot erdhën me aeroplan nga Turqia. E policia e Kosovës sigurisht është ajo e cila po angazhohet për sigurinë e banorëve në karantinë, kurse ekipet mjekësore janë në shërbim 24 orë për qytetarët. Po ashtu është siguruar edhe ushqimi, por nuk mungojnë ndihmat nga kompanitë dhe individët. E kolegu jon Batir Sakolli ka intervistuar drejtorin e qendrës studentore, Fatmir Spishtin, kur na japin më shumë hollësire të këtij materiali. Qendra aktuale në konviktet e qendrës studentëve sa i përket pranimit të të ardhurve nga diaspora dhe strehimit të tyre këtu derisa konstatohet se kanë apo nuk kanë virus COVID-19. Okay. Stata është e qetë, po funksionon gjithçka, çdo segment i cili është i kyçur, segment shtetëror i cili është i kyçur këtu në karantinë, qendrës studentëve, po funksionon mirë, çdo shërbim që i takon çdo institucioni po kryon në formën më të mirë të mundshme dhe në kohën më optimale të mundshme, në mënyrë që këta të karantinuar të kalojnë këtë kohë, këtë 14 ditë në formën më të mirë të mundshme dhe në mënyrën më të mirë. Numri atyre që po strehohen po shtohet nga dita në ditë, sa është aktualisht numri i atyre që janë të strehuar dhe po presin rezultatet apo testet e koronavirusit këtu në qendrën e juaj? Me këta të ardhurit që sot janë nga Turqia, shkon numri 400 persona që janë të strehuar. Kemi edhe pak hapësira për ardhjet e reja eventuale. Uroj mos të vinë, sepse nuk uroj që mos kemi nevojë më. Mirë po ne jemi të gatshëm që ato kapacitete që i kemi dispozicion ti shfrytëzojmë dhe ti vendosim ata të ardhur eventual. Sa e përket kushteve të strehimit, por edhe ushqimit, si është aktualisht? Okay. Janë shumë të mira, ne tash nuk menagjojmë me atë planin që e kemë për strehim, për studenta, për vendosje, tash menagjojmë me një rekomandim që ka orë nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, që një person ose një familje mund të shfrytëzojmë vetëm një banjo. Këto e në masa preventive për mos përhapje të virusit, dhe po funksionon mirë, këto kapacitete po thuaj se tanë kuon prej se ka filluar karantinimi këto, po thuaj se janë të mbushura. Ka ato raste që po testohen dhe fatmirësisht shumica absolute prej tyre po dali negativ, po lirohen ditën e nesër me e kështu me radhë. Se përket ushqimit, ka ushqim mjaftueshëm për ta dhe cila është mënyra e ndihmës nga qytetarët apo kompanitë për të vendosur këtu në karantinë? Fatmirësisht, ne kemi pas kontrata afatgjate me kompani për furnizim me ushqime dhe materiale tjera për student. Gjitha ato kontrata ne jemi duke i shfrytëzuar për furnizim, për përgatitjen e ushqimit edhe për të karantinuar. Pra kjo është fati mirë, sepse nuk na u ka dashë që të bëjmë procedura të reja dhe të bëjmë procedura emergjente dhe kemi artikujt mjaftueshëm. Pra i shfrytëzojmë kontrata tona. Të nëvarët, pas përfundimit saj pandemije, se sa do të nga dalë ndihmë qeveria për këtë budget që po argjojmë për këtë qëllim që tash qëllim pandemisë. Sa i përket ndihmave nga kompanitë vendore, kemi ndihma, shfrytëzoj rastin të i falenderoj kompaninë komodita që i ka sjell 1200, 5000 astak, si dhe kompanitë tjera të mëdha, Buçaj e tjerë që kanë sjell pako higjenike për të karantinuar. Çfarë është përkahja nga policia e Kosovës por edhe forca e sigurisë Kosovës për mbikëqyrë karantinimin e këtyre qytetarëve kosovarë? Nuk mune paramendoj që si do të kishim funksionuar, po mos të ishte prezent kërë 24 orë policia e Kosovës, se forca e sigurisë Kosovës e ndimon këtë proces duke i bartur të ardhurin nga kufit toksor apo nga aeroporti dhe ata që lirohen duke i dërguar në për shtëpit e tyre. Dhe më thonë, ndime e tyre është e pazavendësueshme. Kanë edhe përkujdesje mjekësore, 24 orë? Po, ekipa mjekësore është qendra mjekësisë familjare që funksionon 24 orë, si edhe ekipet që vinë nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik që asnjë i karantinuar nuk hyn brenda pa u kontrolluar nga ata.